Vatra e zjarrit në fshatin Dukati Ri në gadishullin e Karaburunit vijon të jetë aktive e cila paraqet rrezikshmëri pasi ka përhapje në drejtim të parkut kombëtar të Llogaras. Është dita 15 ku forcat armatostra, forcat e zjarfikses të zonave të mbrojtura por edhe banor të Dukatit po përballen me flakët. Konkretisht ditën e sotme 300 forca kanë shkuar në gropat e pirit në zonën e Karaburunit për të bërë të mundur izolimin total të flakëve, edhe pse ndryhen nga ajri vijon që prej orëve të para të mëngjesit. Duke marrë shkas edhe nga të dhënat e forcave të zjarfikseve, por dhe atyre të cilën ndodhen në teren, flasin se nëse vatra do vijnë sërish aktive, atë parku i Llogaras mund të rrezikohet. Një vatër zjarri në Kukës është ndërruar në një problem serioz pasi flakët të ndimuara dhe nga era rrezikojnë të përfshijnë një lagjër në fshatin Shëmri. Janë marrë masat e evakuimit të banorëve bashkë me Baktit, ndërkohë që është kërkuar ndihmë nga Kosova dhe pritet ardhja e forcave ndihmëse të ushtrisë dhe zjarfikësve. Ndërkohë që zjarri në Majën e Rrunës në Kukës vijon të jetë ende jashtë kontrollit, sidomos në pjesë sipër tunelit të Kalimashit, ku ndërhyrja është e vështirë. Edhe gjatë ditës së sotme helikopteri ka ndërhyrë sërish për të bërë të mundur vënien në kontroll të flakëve. Zjarri është izoluar dhe flakët janë drejtshuarjes në pyjet e Kurshovës në Voskopoj. Pyjet e djegura i përkasin llojit pish dhe dëmi i shkaktuar është i madh. Ndërkohë gjithë dinamika e zjarreve i bën autoritetet të dyshojnë për zjarrvënje të qëllimshme. Mendoj që sipërfaqja që përfshin nga zjarri është rreth 100 hektar. Vite të tëra, 10 vjeçare që duhet të kalojmë për ta rikuperuar. Të paktën kemi patur gatishmëri, të paktën kemi forca në teren. Vatra të tjera zjarri ka dhe në kolç të mirëditës, ku flakët kanë përpjerë masivin pyjor dhe në fshatin Bok të malësisë së madhe, por pa rrezik për banorët.